Kā tad reiti, politika dhe morale, ti realizoj qëllimet edhe me mjetë të tjera, do me thonë me dhunë, nuk e përjashtoj këte, e lejoj, qofë se ne s'do të kemi mundësi që rrugë spajsore dhe demokratike të arrim atë që në atakon, e si pas menimit tim, popullit shqiptar, ku do është shumicë, në Jugoslavi, për gjatë kufirit me Shqipërinë, i takoni drejta e vetëvendosjes, e kjo për mu, do të thotë e drejta e bashkimit. Pra, qofë se këtes do të mund të arrit rrugës pasësore, demokratike, si pas bindjesime, populli shqiptar ka të drejt të përdorë mjetin e fundit për realizimin e këti qëllimin të drejt. E kjo është lufta. Por, populli shqiptar nuk është i përgaditur për lufta. Para disa ditësh lexova në një reviste se një popull, një shtet për të përgatitur për luftë duhet spaku 6 vjet të përgatitet vetëm për atë qëllim. 6 vjet. E ne jemi sot ashtë pa përgatitur, sikur mos ishim ashtu pa përgatitur, s'do të ishim këtu. Do të ishim të gjithë në Kosovë. Do të kishim ku punojmë.